Ka ndërhyrë në mënyrë të paljueshme në fazën e sulmit gjyqtari turk Hüseyin Göçek. Në ditën botërore të gazetarisë sportive, Edmond Thaçi, gazetar me mbi 20 vjet përvojë në gazetarinë sportive, thosë se këtë profesion e konsideroi më shumë pasion se punë. Është një ndjenjë shumë e mirë kur e ushtron një profesion që e dëshiron, e don, edhe e ndjen njëkohësisht, sepse kam përshtypjen që gazetaria sportive më shumë dashurohet se sa është një profesion që të bësh punën të merr rrogën edhe të shkosh në shtëpi. Kështu që gazetaria sportive është më shumë edhe një pasion, edhe një dashuri që nis ndoshta nga fëmijëria dhe e ki si udhëheqës për gjithë jetën. Me shumë transmetime nga vendi i ngjarjes, Thaçi ka përjetuar momente të shumta, por veçan një si më të rëndësishmin. Por unë du të ndalesha tek disa momente që i kam përjetuar si gazetar i sportit. E mbaj mend se sot kur e kam nisë si reporter në Radio Kosovë, në takimin flamurtarit Drenica, edhe me zifërisja të përfundonte ndeshja sepse nuk i bëja dot as 5 minuta transmetim, kurse tash nuk e kemi problem. Por si gazetar, momenti më i ndritur, nëse mund të themi kështu, që më ka bërë krenar, padyshim është pranimi i Kosovës në UEFA, që kishte ndodhur në vitin 2016 në Budapest, kur e kishim përballë një padrejtësi të madhe që i bëj jo vetëm futbollit në veçanti, por sportit në përgjithësi. Aty e kam ndjer momente veten në një presion të jashtëzakonshëm, kur morëm lajmin që Kosova u pranua me të drejta të plota. Pra, ka momente të shumta. Për të rinj që ndrojnë gazetarinë sportive, ai ka një mesazh. Mas pari do të me dasht, si sport, si gazetari. Asnjëherë nuk duhet ta mendosh që me atë pagë të bësh gjithçka për ta marrësh një pagë apo një rrogë. Kështu që të lexojnë më shumë dhe një kërkesë imja do të ishte që të jenë më shumë në teren, sepse tereni është ai që të bën gazetar. Tereni është ai që krijon miq, krijon ura bashkëpunimi, krijon miqësi të mëdha dhe ato miqësi sigurisht që të nevojiten në tallmën të krijosh edhe burimet e tua për ta sjell informacionin tek audienca jote. Jo vetëm të shohësh lojën, por ta ndjesh, ta jetosh dhe ta përcjellësh me pasion, kjo është forca e vërtetë e një gazetari sportiv, tha mes tjerash gazetari Thaçi.